Shoqata palestineze gjysmëherës së kuqe tha se të paktën 305 palestinezë u plagosën gjatë përleshjeve dhe 228 u dërguan në spital. Sipas njoftimit, disa nga palestinezët ishin në gjendje kritike, ndërkohë që policia tha se 21 oficer të saj u plagosën. Al-Aqsa, vendi i tretë më i shenjtë i fesë islame, ka qenë një vatër kryesore dhune në Jeruzalem gjatë gjithë muajit të shenjtë Ramazanit. Përplasjet kanë gjallur shqetësim ndërkombëtar. Tensionet ishin veçanërisht të larta me kremtimin nga Izraeli të ditës së Jeruzalemit, një ritual i përvitshëm që shënon marrjen nga Izraeli të Jeruzalemit lindor dhe qytetit të vjetër, ku ndodhen vendet e shenjta myslimane, hebraike dhe të krishtera. Në përpjekje për të zbutur situatën, policia izraelite tha se kishte ndaluar grupet hebraike të bënin vizitat e ditës së Jeruzalemit në sheshin e shenjt ku ndodhet Al-Aqsa dhe që hebrejt e shohin si vendin e tempujve biblik të besimit të tyre. Policia përdori gaz lotësiellës, shashka dhe plumba gome ndaj qindra palestinezëve që hidhin gur kundër tyre në shesh. Dhuna në kompleksin e shenjt u shua pas disa orësh. Kryeministri Benjamin Netanyahu tha se Izraeli ishte vendosur të respektojë ligjin dhe rendin në Jeruzalem, duke ruajtur lirinë e adhurimit dhe tolerancën për të gjithë. Nabil Abu Rudeineh, zëdhënës i presidentit palestinez Mahmud Abbas, akuzoi forcat izraelite të pushtimit për ndërmarrjen e një sulmi të egër në Al-Aqsa, siç u shpreh ai. Izraeli thot se gjithë Jeruzalemi është kryeqyteti i tij, duke përfshirë pjesën lindore që e aneksoi me një veprim i cili nuk ka marrë njohje ndërkombëtare. Palestinezët duan që Jeruzalemi lindor të jetë kryeqyteti i një shteti që ata kërkojnë të ngrenë në Bregun Perëndimor të pushtuar dhe në Gazë. Tensionet janë nxitur gjithashtu nga dëbimet e planifikuara të disa familjeve palestineze nga lagja Sheikh Jarrah në Jeruzalemin lindor. Këshilltari amerikan i sigurisë kombëtare Jake Sullivan shprehu shqetësime serioze rreth situatës në Jeruzalem, duke përfshirë dëbimet e mundshme në një telefonat me homologun e tij izraelit të dielën. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres gjithashtu shprehu shqetësim për situatën.